Paraqitet si dëshmitar një proces mbi dosjen penal që po heton SPAK, që ka të bëjë me një shpërthim tritoli tek lokali i Rigels Rajkut. Mund ta shpjegoni pak a shumë çfarë di për këtë ngjarje ndoshta? Unë s'di asnjë gjë për këtë ngjarje, po thjesht po përgatitem për datë 6. Kam një koncert këtu në Tiranë, ku do zhvillohen Miss Universi. Edhe kjo seancë u shtyp, sepse pala e dëshmimtarëve tjetër janë shumë të zënë me punë, e nuk e di. Kështu që do t'i shty dhe unë tani, sa herë të kem mundësi që të jemi zënë me punë. Edhe thjesht po mbin këtu, unë s'di asnjë gjë çka ka ndodhur. Çfarë marrëdhënie keni me Laert Haxhiun? E kam shok ngushtë. Shok në ç'kuptim? Siç ke ti një shoqe, ky është kuptimi. Ke shoqe ti teta? Po kur je një zënë me ke pas konflikte me Noizin, e ke i ke thënë Laert Haxhiu, ke kërkuar ndihmë? Qa të ka thënë ai djali ty? Cili djalë? Ku e di unë, kush të ka thënë ty? A ke pas konflikte me Noizin? Po, A ke kërkuar ndihmën e Laert Haxhiu? jo. Ka qenë, në fakt keni qenë shoqëruar në atë kohë pas sherrit të Volga. Pra, ti s'di gjë teta apo bëni e keni kështu ju ironi sokratike, bëni sikur s'dini asnjëherë gjë ju. Se ju i dini të gjitha kronikën e zezë, kupton? Edhe ky personi, unë jam palë dëmtuese këtu, siç është ai me tritol, unë jam me grushta. Në rregull. Po jo, këtë e di ti, po s'doni ju t'i përmendi. Kurse babaja ti të vje këtu dhe thot nuk e njoh. Kë s'njeh ai mu? Mu s'mjeh. E njihni, e keni takuar? Po, më njeh shumë mirë. Edhe pse ka qenë konflikt, nuk kemi pas konflikt, ne kemi pas prekje fizike. Kupton? Ai kishte relata të mira për ty, Kleviol. Po dhe unë shumë relata të mira dhe ai është baba shembullor. Ka qenë për muzikën. Po problemi është që duhet marrim përgjegjësi këtu. Çka ka ndodh, ka ndodh. Po, më ka gjujt, më ka gjujt. Më çunte burgu, më çunte burgu. E kanë gjujt këtë me tritol, di gjë unë, çfarë problemesh ka ky me kë i ka ky. Po tani si i keni marrëdhëniet? Tani marrëdhëniet nuk e di fare si i kam. Unë heci me blinda nga frika Noizit. Në rregull. Po se pagun lek ai me më vra. Apo si di as këto ti? I keni raportuar këto në prokurori? Po i kam raportu, i di dhe Stresi. E njihni Stresin? Keni bërë kallëzime për këtë? Jo, se s'mi merr njeri parasysh mu. Ku jeni drejtuar dhe në këtë? Se kam frikë të shkoj, se s'mi marrin parasysh, kurse këtyre ja marrin. Qofse ka një prokurori që mi merr parasysh, hajde ti firmos. Mu s'm thret njeri. Çfarë konflikti keni patur ju me Noizin? Kam pas një konflikt që kam pas sha në mënyrë artistike, siç na shante ai ne. Dhe një ditë të bukur mu mbush mendja Diss domethënë. Jo diss, përveç dissit dhe kështu nëpërmjet rrjeteve sociale. E njihni Noizin ju zonjë? Rigels Rajku. Po Rigels A Rajku. shpjegoni kuptimin e fjalës sharje në mënyrë artistike? Sharje nga rob të vlla. Qa s'po kupton ti? Shahesh nga rob, siç shahen parlament këtë gjuhë. Ju ti e shan një herë vlla? A të kanë shan një herë? Se Ginjen. Ginjen. Kleviola, ka ndonjë mundësi pajtimi me Noizin që Po të si s'ka mundësi pajtimi e vlla? Pra, ju- Unë i kam bërë thirrje dhe kryeministrit me mpajtu se ai e ka të vetin. Rama. Po, jo s'mu ka përgjigj. Keni ndonjë thirrje, ndoshta Noizi po na shikon edhe keni ndonjë thirrje për t'ia drejtuar atij? Sa thirrje? Mesazh. Kam thirrje që të vite gjyqi këtu. Mos na shys seancat. Se unë sa kam fillu me projekte, po dal njet, se ai ka një 20 vjet që ha koncerte, kupton? Tani ka ardhur radha ime. Dhe të vi këtu, dëshmoj çka ka për dëshmu, ti ke edhe unë punë time, e mos të vi prapë unë këtu se mungon ai, të vi unë prapë këtu, se herë tjetër do mungoj unë kur të vi ai. Kështu që të vi këtu, të përballet siç është për të përballë, të japi këto intervistat që jap unë që thotë pore, këto çka ka ndodh, ka ndodh. A do gjejmë zgjidhje, a s'do gjejmë zgjidhje? Unë s'e kuptoj tani se çka po ndodh. Ti do vish të paraqitesh prapë sërish. Unë do vi, do paraqitem, o vlla, se më thanë të paraqitem, do paraqitem edhe Edhe një pyetje të fundit. Po. Keni ardhur dy herë në këtë prokurori, në kohën kur ka qenë prokurorit për krimet e rënda. Po. Dhe tashmë si është prokuroria e posaçme. Po. Rikthim pas disa pas shumë vitesh. Do të kuptosh ndryshimin a Po. si? Ju keni qenë i pandehur në këtë proces, tek procesi i Te krimeve të rënda. procesi i parë ka qenë se kam qenë Prokurori i Elizabeta. akuzur, po, Përparim Kolluri dhe Doloreza Musabelliu i përshëndes profesionalisht. Atje kam qenë në një pozicion tjetër, sot jam në një pozicion tjetër. Kupton? Edhe kjo sot më duk shumë miqësore si seancë, edhe mu drejtun gjyqtari miqësisht. Korrektësisht më pyti për datën e ardhshme që mos të kisha edhe unë problem. Pengesë. Edhe gjetëm një zgjidhje për datën e ardhshme dhe thjesht tani po iki me kokën mrapa se duhet vi prap. Edhe herë tjetër tani duhet gjej një veshje tjetër vlla se s'duhet vi me këtë veshje, kupton? Edhe më kushto dhe kjo ardhja këtu tani. Kështu që kishe ndonjë pyetje ti? Faleminderit. Jo, se do të ndryshosh veshjen. Ha? Po nuk po njihesh me Po s'do vim tani me të njëjtën veshje si Nuk e vesh dy herë një e vesh, po jo te kjo seancë, kupton? Do ta vesh, E vlerësojnë si performancë. po. Çfarë mendimi ke për SPAK-un dhe gjykatën e posaçme? Po shyqyr që janë krijuar, o vlla. Shyqyr. Këtë opinion kam, mirë që i kemi. Faleminderit. Në pash.